Atër Bilali, keni hyrë në javën e dytë për gatitjeve për sezonin e ri, si po ecën paqes stërvitor? E vërtet është që kena dy javë që kena fillu stërvitin me ekipin e Vllaznisë. Deri tashi procesi i tyre ka shtu sipas gjitha pritshmërive të mia. Kuptohet e vetmi problem që kena është që po zhvillojmë stërvitje vetëm në stadium. Sepse siç e shihet këtu prapa nesh, domethënë, pallati i sportit është i mbyllur prej shumë muajsh dhe nuk lejohet asnjë aktivitet brenda tij. Kjo normalisht penalizon ekipin për t'u lidhë edhe nga ana tekniko-taktike, në mënyrë që të bëna gati për sezonin vijim. Sa ndikon të skuadra mbyllja pallati i sportit? Po flas për sportin e basketbollit, është 80%, mos them 90% e punës është mbrenda pallatit sportit, ku duhet zhvilloshim momentalisht, domethënë duhet ishim duke përgatit taktikisht filozofinë tëmë të mbrojtjes apo të sulmit për ekipin. Përgatitishim për Ligën Unike dhe për Kampionatin Shqiptar të Basketbollit, duke marrë në konsiderat që Liga Unike fillon javën e fundit të torit, pra 5 javë nga momenti që po flasim, ne sot duhet ishim pallat sporti, por fatkeqësisht kjo nuk është e mundur dhe kjo ndikon negativisht në përgatitjen e ekipit për përballjen e këtë ligë realisht unike, dhe me thanë, të basketbollit. Jeni optimist se mund të filloj sezoni në nëntor si që ka planifikuar dhe federata? Nga intervista fund që dëgjova dhe nga vetë presidenti Federatës Shqiptare të Basketbollit, gjasat janë që kampionati filloj me 15 nëntor, sepse në nëntor është edhe aktiviteti i kombëtares, gjë që nuk mund zhvillohet një aktivitet kombëtare pa u zhvillu, po themi një aktiviteti kombëtar. Dhe duke shpresuar, dhe me thanë, që Ministria Shëndetësisë të japin okën për zhvillimin e këtyre aktiviteteve dhe duke besuar fort në lobimin dhe në kërkesat e forta, domethënë që ka bërë Federata Shqiptare e Basketbollit bashkë me klubet për rinisjen e një aktiviteti sa më normal të basketbollit, shpresoj që 15 nëntor të jetë data e parë e nisjes së këtij kampionati. Cili do jetë objektivi i Vllaznisë sezonin e ri? Për objektivat, ashtu siç kam thënë në fillim, janë fitimi i titullit kampion, fitimi i Kupës së Republikës dhe Superkupës, dhe palan me një anë, domethënë, edhe fitimin e ligës unike, gjithmonë duke parë edhe përbërjen e ekipeve, sepse normalisht duhet parë edhe forcimet e ekipeve tjera. Por si objektiva kryesore janë fitimi i titullit kampion dhe Kupa Republikës. Fundit, sa ndihmon basketbollin shqiptar krijimi i ligës unike? Unë kam qenë gjithmonë pro, edhe do të duhet të jesh shumë fodull për mos me qenë pro i kësaj lige. Kjo ndihmon shumë rritjen e nivelit, si në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar të sportistëve shqiptar dhe aty në Kosovar, ndihmon shumë në rritjen e garës dhe e garës në basketbol. Duke pas garë në basketbol, ka rritje tifozave, ka dëshirë për sponsorizim, marketing, ka shumë gjëra dhe me thanë të mira. Po flasim në mbarë vendin, si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Kuptohet që Shkodra është qytet nga i cili unë kam dalë dhe sa herë që Vllaznia është përfaqësuar dinjësisht shkallë të pallatit dhe jo vetëm, kanë qenë plot për të mbështetë ekipin e Vllaznisë. Edhe unë besoj fort që pjesëmarrja e Vllaznisë në këtë ligë do bëjë që shkallët e pallatit të mbushen, duke qenë që edhe pretendimet e ekipit të vit janë shumë serioze.